Këtu besot të jetë vrar lideri shtetit islamik, Abu Bakr al-Baghdadi. Ushtria Amerikanë është një stroj kreu në organizatës terroriste në Idlib të Siris, në të një operacioni aeror. Mediat të ndërkomtare duke cituar zyrtar të administratës së shteteve të bashkuara, raportojnë vdekje në al-Baghdadit, me gjitha të ende nuk ka një konfirmim zyrtar nga Washingtoni. Ka dyshime që a të këtë hedhur vetën në ermant një jeleku me eksploziv. Presidenti Amerikan Donald Trump ka njoftuar se do të bëj një njoftim të rëndësishëm por për padhën detaje. Ditë shka shumë e madhe ka ndodhur, shkrua na i në Twitter. Ndërko lideri ISIS është raportuar i vdekur në disa rastët të mëhershme, por që kanë rezultuar të gabuara. Gjithashtu ka pasur dyshime që al-Baghdadi mund të ishte aratisur nga Siria për në Libi. Tentativat e ushtrisë Amerikane për kapjen e tij zgjatën 5 vite. Al-Baghdadi u bëj njohur në të gjithë botën në korik të 2014-ës, kur njoftoj krijimin e kalifatit islamik të njohur në dryshe si ISIS. Në dretim të kësaj organizate, terroriste Al-Baghdadi do të bëj protagonisti pushtimit të një pjesët të madhe teritori në Siri dhe Irak, gjithashtu për ekzekutimet e shtetasve nga përëndimi, si dhe për thirjet e sulmet terroriste të zhvilluara në pjesë të ndryshme të botës.